Pandemia e COVID-19 duke se ka shvendosur totalisht vëmendjen ndaj godinave të dëmtuara nga tërmeti 26 nëntorit këtu në qytetin e Durrësit. Me kamerën e televizionit Adrianet kemi parë sot në teren se si paraqitet situata në shumë lagje të qytetit. Mbetja inertesh ende të ngelura në për trotuare, është pamja që paraqitet këtë të shtunë këtu në qytetin e Durrësit. Për më tepër na ndiqni. Rreth 20.000 apartamente u dëmtua në qytetin e Durrësit nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar. 500 prej tyre të ndërtuara përpara vitit 1993 do t'i riparoj bashkia me forcat e veta, ndërsa pjesën tjetër pronarët që i kanë ndërtuar. Inerte në tokë, godina që duken si të kafshuara, mungesë sigurie, është pamja që paraqitet pas më shumë se 5 muajsh nga tërmeti në qytetin e Durrësit, aty ku banorët çdo ditë përballen me rrezikun. Në lagje të ndryshme të qytetit, situata është thuajse e njëjtë. Shenja që paraqesin rrezikun në godinat e dëmtuara nuk ka më, ndërkohë që bashkia thotë se her pas here i ka vendosur ato. Por gjendja në teren flet qartë. Grumbuj mbetjesh në tokë, në trotuare, në hyrje pallatesh të shkatëruara dhe të shpallura të pabanueshme, ndërkohë që pamjet sjellin ende të freskëta ngjarjen e 26 nëntorit. 113 leje të përshpejtuara për rikonstruksione ka dhënë bashkia e Durrësit deri në fund të muajit prill, nga të cilat 57 janë objekte funksioni dhe 38 objekte shërbimi, ndërkohë që nga nisja e punimeve dhe përfundimi i tyre duket se do të ketë ende kohë.